Edhe it's fair. Edhe në menova diçka tjetër njëherë, po tani thash okay, it's fair. Me lënë këmë thonë me në moment, këmë thonë Renat këto, më s'ka bëhë fshaj donë, s'këmë thonë. Se s'jam njëri që baj fjallën, brother. Unë me në qënë ferë. Në shë blerim më arremit, i vjen në sanë t'il, unë i bëj këtë shatë gafë, dhe me dalë vetë jashtë. Nëse bi punën që të. Unë dalë vetë jashtë. Jo me bëhë dikush diçka të t'il, po unë në kom marrën tamë. Edukatën tamë, nëse mu më vjen një zarë fizi. Në vrejtje, dhe një është gjallë, e dhe më falë, dhe më falë, shumë, unë e dola jashtë, se meritoj, eci. Unë ato e boj. Më si shumë e mune, e, eci. Shpre, mendo. You see everything. You see everything. I know that. For sure. But it's okay. Qështë të, edhe na, këtë e shumë. Ama, besoj shumë, shpresoj shumë, shumë, ekstremisht shumë. Se ti të pramëtën me të patu ishtu se, kom u gëzu, si mi gëzu çmimin e madh. I promise you, bro, I promise you, pasha zotin, bro. Pasha zotin, bro. Oh my God, yeah.